është e vërtet dhe si pas së lajme që kemi dhe një, presim javën nga dita e djeshme, data djeshme 10 dhe dhejnë datë 21, presim mot me reshje të dëndëve dhe intensive, sidomos me reshje shumë intensive pritja në qakje dhe Shkodrës dhe të Kukësit, reshje intensive do jenë në qakje në Gjibës dhe të Lezhës dhe reshje mesatare dhe lokalisht intensive në të gjitha qakje e dëndëve. Si pas të logaritjeve të hidrologjike të Institutit Gjeoshkencës, posje zati të rrëshjeve, me sërqdak, të rëna që nga ditë e djeshme dhe cilat vazhdojnë, do të vazhdojnë gjatë ditës së sot me datë 7 janar dhe gjatë ditës së nesër me 8 janar, do ketë një rritje të prudjeve në lumenjë të mëdhej dhe të mesën, si në lumenjë Mlinë, Buna, Matë dhe Djosë. Qartë, dhe... Parashikohet që mund të shkaktohet të mbytje nga lumi Drin dhe Buna në liqenë e Shkodrës me prurje maksimale të cilat parashikohen të arrinë në zonat e rrezikuara gjatë pasdites së ditës së nesme pra datë 18 janar. Kurse lumenjë të madhe dhe djosë do të arrinë prurjen maksimale në datën dhe datës 20 janar. Po, edhe vetëm diçka, zoti Hysellari, pra një rritje të lumenjve, të nivelit të lumenjve do të ketë përmbytje në Shkodër? Në disa zonat të Shkodrës? Ne pa, si pasë logaritjeve të bëra dhe intensitetit të rrëqeve të shqirë që do bjen dhe do vetës të plotave, gjykojmë që do të kemi një, në më thëmë, nivel maksimal të prurjes të lumen, Drinë, Buna dhe të liqeni Shkodrës, të cilët në zonat më të rrezikuara mund të parashikojmë që mund të shkatojnë përmbytje. Kurse lumenjt e tjerë ishë me Zenë, Shkumbinë dhe Sërmani, pritet një rritje të nivellit të tyre natyrisht, por që nuk përbën rrezik të përmbytjes.